Prokuroria kërkoi burgim të përjetshëm për Apostol Kosta, njeriu që vrau në Gjirokastër, çiftin Afërdita dhe Aleko Kosta. Një ditë më parë, prokurori Gjirokastrës, Emror Kasa, lexoi pretencën për këtë të pandehur, duke i kërkuar trupit gjykues dënimin me burgim të përjetshëm të Apostol Kostës, për akuzat, vrasje në rrethana cilësuese dhe mbajtje pa leje të armëve luftarake. Apostol Kosta u arrestua në 25 tetor të 2017, ditën kur dhe ka kryer krimin e rënd që ndodhi në rrugën Sokaku i të Marrëve në Gjirokastër. Shkaki kësaj ngjarje të rëndë janë bërë konfliktet gjyqësore mes palëve, për shembjen e një muri. I pandehuri Kosta ka vrarë çiftin me armë zjarri, ndërsa nga kyçja e vendit të ngjarjes janë gjetur edhe dy granata. Sipas dëshmive të afërmve, gjithçka ka ndodhur në pak minuta dhe pas krimit Apostol Kosta tentoi të vrasë veten. Tashmë procesi është në fazën përfundimtare, ku pritet që në ditët në vijim të japi konkluzionet avokati mbrojtjes dhe më pas të shprehet gjykata me vendim. Aleko Kosta ishte muzikant saksofonist, ndërsa Afërdita Kosta mësuese. Çifti kishte edhe një fëmijë.